Duke të fakt se Prishtina, Prizreni dhe Peja, ashtu si që përmëndëm dhe pak me lart, janë qytete që performojnë më mirë se të tjera sa e takon numrit të vizitorëve që presin në çdo sezon, por ne po flasim konkretisht për sezonin veror. Çfarë ka ndikuar këtu? Po, shiqoni, Prishtina është më tepër, themi, tashmë kemi disa festivale, kemi patëm rastin e fundit edhe festivalin Sun Hill, ku patëm ndikim jashtë zakonisht ishte madhë. Sigurisht që ky është një mesazh i mirë për gjithë të interesuar që të vizitojnë Ballkanin me xhanti, Kosovën, që tashmë Kosova ka ndryshuar, nuk e ka më atë imazh që ka pas përpara, një imazh, një vend i dalur nga lufta me shumë probleme, qoftë me probleme etnike apo probleme tjera, andaj kjo është një ngjarje jashtëzakonisht pozitive. Sigurisht të festivalet e ndryshme të cilat po mbahen, qoftë do po festin në Prizren, si dhe atraksionet e ndryshme në Bog, përkatësisht në Pej, Rugov, ose jo Brezovice, Preval, sigurisht që kanë pasur një ndikim të drejtë për drejtë në rritjen e të interesuarve, jo vetëm diasporës, por dhe të huaj përtarë për të vizitu Kosovën, për të qëndruar në Kosovë, për të performuar dhe për të kaluar ca ditë pushimin në Kosovë.